Vesho për hatrin tim. Ha, se. Nuk e maj men. Nuk e dike. Jo, nuk e maj men, ja. Se kam ngelur o jetim. Se kam ngelur o jetim. Si këtra po je bardh si bora hijet ka drapnit e dora. Si këtra po je bardh si bora hijet ka drapnit. Oh. Ta besoj. Vetëm masi të marosh punë, mos e laj. Ma jep thatë. Ç'më bëri këtë lugën që kisha? Jonida, Jonida, hë? Kisha një lugë. Oh, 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 oh. Oh, ç'do hanë pulat sot. Oh, oh, oh. Po shumë keni vonë në zemër. Jemi shumë. A këtë ke bërë për gjithë? Kjo është shoqëruese. Ore nuk hidhet oriz më. Edhe ne nuk prishëm më. Jo. Mirë shpirt, vazhdo program. Është vërtet. Orizi dhe fasulja. Fasulja e ditës parë për shembull është akoma një pjatë aty në frigorifer. Është në gjitha mozës diku. Qepën, e keni rujt supën e qepës? Qepët e supës? Po, se mra se kemi kështu, prodhues lulesh. Prodhues, si thuhet? Persona që shesin lule. Na zuri na. Kështu kuptimi që kuptojnë për lule. A hiqin më këtë? Lugën. Po që në ta? Njëse po lugën pak këtu. Mora nga ato sa me hap debat. Ah, po. Për Prime-in. Jo se erdhi, jo? Erdhi dhe s'kemi prodhu gjë këtë javë. Po mund marrësh një krah. Oh, sa jam lot. Po, a mundem unë për shembull me përzi këtë kulën e këtij grupi? Jo, jo. Kam edhe këtë lloj talenti. Po ti që ke multitasking. S'keni pa që akoma. Jo, se ka bërë Po ulë këtu kelën pa bukë, ta dish. Jo. Me ja bëj izmetin se po prite, varet ça të sjellin. Dhe më të kam në oriz me një kështu. Varet ça të sjellin. Sot s'kishim sapun për shembull. E kena hongër dje. Të grim. Po sot so që s'kemi djath, mund të hajmë sapunin për djath? Jo, jo, thashë, për grup thashë, thash, Po unë, a thash dhe që s'do gatuaj me për gjithë. po mirë, unë ç'të thash ti? U thash Mos një u gjë. mërzite mua për këtë. Pra, pra do hajë dikush tjetër pul? Hajde gjes. Kam qenë që se dikush. Keti aty, ten do hash pul, Jo, jo, koha jote mbaroi. Fer. Kape pjatën, e shoh unë që E ke këtu, e bëjmë bashkë. E di që e bëjmë kësajnë. ti çoj ke, ke shtëpia e, ha, thes, çoj ke shtëpia fakirit. S'më mbaj dot. Je lodhur, nuk ja del dot, më thuaj. Po ti ke dhe gjëra që palosen dhe ngjitesh Po, po, lart, më po, kupton? po. Dhe e hap këtë kanatin. Ja. Se për shembull ajo xhaketa roz nuk ka nevojë se ajo nuk të zhubroset. Gjërat që nuk të zhubrosen s'ke nevojë. I vë lart. I vë lart. E di ku e kam unë hallin, do vinë nesër gocat. Nga nga ajo. Ë, Elona, Bala. Po, po, si Po të jetë ai shumë, si Po, radhës si kaloj. Kam përshtypjen që po, do i kemi gjithmonë. Se bëjnë arbanën. Ajo me kapin e bën të ylla, goca. A? Me kapin e bën të yll, shumë. Të gjitha gocat e bëjnë yll. Me kapin yll edhe... Edhe këtë e kam bukur, po nuk do lidh me Sa i djathë, bukur a? po. Shumë i bukur. Kam e ca... Do të gjej i tjetër, mirë, Po. e ta sjell. Dhe mendoj që me aq ti e mbyll. Shiko, këto, me, shiko tani, këto këpucët me këtë. Ti rregulloj unë Jo, një këpucët. sekundë, i kam, po këto nuk vishen... Po, vishen bashkë. Vishen, a? Po, patjetër. Se mra, mos e shiko me syrin e lirë, në ekran duken identike. Diti, a? Atë desha të them. Po. Në ekran duket ajo ident edhe me këtë. Po, duken identike. Këto me përparëse. Shumë bukur. Jo, Do një dust bag ku të fusësh të brendshmet. Ka unë dust bag-e. Po pa atë një. Borxh. Çfarë me borxh? Ke dust bag këtu tani. Thank you. Për ha. Nëse duhet ndonjë gjë më thuj. Faleminderit shumë. Se desha nga pilafi tjetër, s'du me ju fut nga tres, me marrë ca nga ju, ca nga ato. Pse, më burë? Po kështu më thanë që... Bëna? Kush thot më? Ko di unë. Po çfarë thu më burë dhe? Që, a mos s'po... Nuk zëvendësohen, shumë Po, hajde fishohen i- mundësit. Po të më thoj, dua ta ha dhe unë, do t'ua bëja dhe Jo, jo. A, nuk ka më? Për, për visin, visin. Nuk du oriz unë, jo. Oriz po pres këtë të tjetrin. Basbatin. Se them të bëj një kombinim ku bashkohen grupet si del. Do që perime më. Aty. Faleminderit. Unë besoj se jemi mjaftueshëm. Jam kush kripa. Është i basmati dan kohë, Pse? sa lasë pa. Soni do mbrasim base. Disi zemër ti do perime? E, okej. Ti do, hajde, ma jep. Zemra. Do pak perime me shpirt, ti bje aty anash. Erdhë, të marr pak. Hajde. Po thuaj mjaft se kemi për gjithë. Si ka dalë, mirë? Mjaft, mjaft, mjaft. Vetëm kaq. Mjaft, mjaft, shumë pak. Ha zemra. Faleminderit. Faleminderit. Dale, ke parasysh atë këngën? Na zuri nata. Po. Po me brekë të gjata, jam i vogël lodh. Kur teni shpirt do që kështu? Po perime? Të ta vete pjata? Perime. Të t'i vete pjata? Po prit me morra. Okej, janë këtu. Basmatin tashka. Më duket kur e maj të ime shumë. Sa po bëjë shkry. Ku është kamera ja të them, mund ta gjej një kamerë diku. Ja, po më këto. Përshëndetje, si jeni, jeni mirë, unë jam Akili. Liro, Akilore. Jo, pa ja thonë dy fjalë, nuk po jon. Unë jam Akili, jam fermer i kësaj shtëpie dhe ne si e, fermer kemi një kërkesë. Dol E, ju bëft mirë, e? E, ka dhe, ka dhe gjeni akoma më, më të talentuara, që e ishin fare nga furra ato që po bën dhe bëjnë të vetat. Po, po. Edhe ti, Për binokun thu. Ajo pastaj është, Kena kohë. ajo është nona pastaj. Kur dush ti? Një ditë tjetër, ndar, kur dush ti? Edhe ti e të prit, ti shkon ti e për e ke bën mirë, llogariti që mund ketë bo. Se gjej fare. Dhe buka, shkon atje pastaj, e shef që ndodhi ky procesi, nuk e ke varin që ta shohësh kush ta ka bë. E le fare dhe ha bukë me djathë. Kur s'ka djathë pastaj, ha vetëm bukën. Kur s'ka bukë, bën një mollë. O, kjo është procedura, pra që ta merrni vesh. Dhe, unë kam fillu me më qef vezë dhe për shtëpi se më duhen për nesër. E bën Gresën çfarë? Po e pas. Po, po, Gresa ka ku që e bën. Apo? Po, po, po. Desha Gresa, di që bën më ndaj? Shkon sillet edhe i kërkon tokë. E di se ka herë, ka herë no, e di që Harron ku i pulën ka shën. humbë. Harron ku i ka lënë. Po për tokë brenda shtëpisë apo jashtë? Jo, është më çon brenda shtëpisë. Ku më shtëpisë të gjejnë? Jashtë? E mora seriozisht. o. Jashtë se më në shtëpisë të gjejnë. Nuk është çudi që ke sënduku, nuk është çudi që ke sënduku Gresës të çelin zogj. Banish, Po. ku po ulesh ti? Banes, do të të hedh pak pak perime para se të zbulohet situata? Po. Ku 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 do mu mu ul? Do mu uli do. Këtu kam soni, Le. ma që pja ve. E, mi rakomando, se ti di ti bësh mirë tani. Po, të lutem shumë, Shife tani. Një ditë. Po, shpirt. Po, më zemra. Do një gjë nga frigorifi? I kemi marrë gjitha. I ne. kena Jo, marrë. faleminderit. Ha, po, Vanes, një ujë me gaz. Po. Edhe tre paça. Kjo, Hat paça. po si ta bëj? Po pse e kanë bërë këto, se kjo është figur tani? Mos e u anku. Mi ka hongër visi qoftë të sot. Mi tash ka thonë drejtën i dau me mu. Vaj, vaj. Desha thanë, me hongër një dhe sot. Veç një ndarë kam hongër lirë. Nuk është keq, ë? Pse Nga s'the? ta dia unë këtë për shembull. Nga ta dia unë i ziu që armiku ishim ne. Mora pushkën dola malit të luftoja për atë dhe, nga ta dia unë i ziu që armiku ishim ne. Kishte Po shku larg ai. duhet një, një sekondë më tepër. Kuaj? Sa të bukura. Shumë të bukura. Qa ke? S'po e gjej? Wow, të shkojnë shumë, të shkojnë. Nervat. Të shkojnë shumë. A di sa bukur dukesh. Veni të syzet. O zot i madh. O zot i O zot. O, Akil, Na jep ka mundësi forcë. të qofësh çik punët e tua? Punë të mia. Po. Pse? Ti duhet të thush faleminderit Akil që po më komplimenton sot, po më bën të ndihem mirë. Dukesh, Faleminderit. dukesh magjike, Faleminderit. dukesh shumë e bukur. Dukesh një cheesecake. Jo, po si panna cotta. Jo, ja, cheesecake. Panna cotta është më e lirë, cheesecake po më i shtrenjtë. Në 3500 lekë i kallëp. A do, oh, ashtu do i bësh? Hop, hop, hop. Ja, mos paska fund sot më duket. Mm. S'po i del fundi sot, ë? Jo, jo. Sot e ndjej që do jetë një ditë shumë e gjatë. A mër Akil, mër Akil. A mër krushk, mër krushk. A mër krushk. Ej, po ça bone te sfida është ti djemër? Ë? Ça bone te sfida? Të mbeli mendja. Më ke mahnit. Më ke surprizu. Dale sa të shoh. O zot. Je i vetmi njeri që kisha dashur me pas shumë prej teje. Edhe kurrë nuk do të isha xheloz. Veç do isha lumtun. Prandaj unë e di që ti je shumë njeri i mirë. Thellë, thellë. Po pse nuk mundohesh kurrë të nxjerrësh anën time të mirë? Ça? Pse nuk mundohesh kurrë të nxjerrësh anën time të mirë? Po më bën gjithmonë me nerva, më bën agresiv. Agresiv, unë mendoj që unë mendoj që të kam nxjerrë anën tënde më të mirë. Ti ma ke nxjerrë? Po. Jo të tjerë, domethënë ti. Po. Po do t'i fut larg. Do ikim andej të Ku do të ikim, ku të dush ti? Andej. Nga kafshat. Jo mo andej jashtë. Ku jashtë? Jashtë. Te bari? Ja, aty, te salloni. E, aty ku janë ata tjerët? Po. Te kafshët, pra? Po, te kafshët. Unë do shkoj të bëj një dush të shi veshem pak se kam met kështu si me kenë xhelaman. Po nuk mendoja se mund të çohesha nga shtrati sot, më beso. Po tani e mora pak veten. Pastaj pe mua dhe e more veten. E shikoj që ma provokon atë ndjenjën shpirtërore. Po, unë të ngacmoj ma se... Po pse ma ngacmon ndjenjën shpirtërore? Unë të kam shumë shok. Ça më ke? Shumë shok. Edhe herë të të du me e ni. Shumë mik. E, më ke mik, po. Shumë mik, po. A mendon që mund të jemi mik kur t'ikim prej këtu? Pse jo? Kush na lën? Na i ban dilli thot, o vllai. A vashi çik ti, o vllai. Okej, ishte lojë, lujtët sa lujtët es tash më na bani bër bër bër. Ça ti thush, s'ke ça ti thush tjetrit valla, ka drejt. S'ke ça i thua vallai. Ka drejt, ça, dakord i thu, me na bo hallall, kërkoj ndjesë. Tërhiqem unë. A ti që i thu, po jo, jo. Po se nuk është ashtu si... Se bi shaka, po. E di ve shaka bën ti. Është mirëkuptues. Domethënë... Mendon që është? Jo, më jo, nuk dua të them që është... Përderisa unë jam okej. Pse s'i kërkon agajt me ta pru kështu? Surprizë. Hmm? Do ta bi agaj surprizë një natë. Nuk prononcohemi. Do ta bi ai? Vjen aty ke bari të takon ty. Del ti aty të qa me lot. O, zemra ime. Pusho tani kap Sa më ka marrë malli për ty, u bërën plot 8 ditë që s'të shoh. O, Kil, ka mundësi të pushosh? Ka mundësi apo? Pa, ama që ke si mërzitës, do shofësh. Hmm? Do e shofësh, do dalësh, ke për ta të pa prap. Ka mundësi, e kam seriozisht. Okej, po e lem atëherë. More vetën ti tash po çohem edhe unë të bëj një dush. Të vesh një kostum, t'i lëpi flokët. Po, se dhe unë ngela duke u lyer gjithë ditën. Të vesh syze, po pre burmish, pse je kështu? Gjithë ditën lyesh. Seriozisht e ke? Seriozisht, unë gjithë ditën lyhem unë më të shumtën e kohës një gjë të vogël vë dhe... Je rrin shumë para pasqyrës ti. Deri në mëngjes, në darkë, je kështu të paktën nga 2 orë ajo secilit vakt. Më mirë mos fol. Hajde se po të kërkojnë. Të.